një udhëtim për të zbuluar rënjët. Kjo është moto e 50 studentëve nga diaspora shqiptare të cilët kanë ardhur në Shqipëri për të njohur më mirë vendin e tyre. Të rinjtë e diasporës nëpërmjet programit të veçantë Origin.al njihen me traditat dhe kulturën e vendit të parëve për të promovuar pastaj Shqipërinë në çdo vend të botës. Këtë herë ndalesa e të rinjve shqiptar nga diaspora ishin ambientet e Credins Bank për të njohur me platformën Smile.al. Në maj 2021, në Shqipëri do të shfaqej si risi për herë të parë në fushën e humanizmit donacioni online nga Credins Bank, banka që do të themelonte platformën Smile.al, e cila nisi rrugtimin e saj për të shërbyer çdo kauze të bukur dhe të rëndësishme. Si një mundësi e jashtëzakonshme për mbledhjen e fondeve nga njerëzit kudo në botë për kauza të ndryshme, Smile.al është tashmë një zgjedhje mjaft e volitshme, edhe që çdo organizatë në Shqipëri të realizojë projekte të ndryshme me karakter social. Studentët shqiptar nga diaspora u njohën me projekte dhe vizionin e Smile.al dhe madje dhanë midjet e tyre në mbështetje të kësaj platforme që me projektet e shumta ka kontribuar në kauza të ndryshme. Ata morën përshtypjet më të mira dhe u shprehen se do ta ndajnë këtë platformë me miqtë e tyre kudo në diasporë. Është diçka shumë frymëzuese. Përveç kontributit që do bëj unë, do ta shpërndajnë gjithë njerëzit që njoh. Është një iniciativë shumë e bukur për Shqipërinë. Përgjatë të koshtrirjes së funksionimit të platformës, janë hapur 3 thirrje dhe janë paraqitur 59 projekte nga organizata të ndryshme, nga të cilat 23 janë lançuar. Janë projektet me karakter të ndryshëm social, të cilat janë sponsorizuar dhe implementuar me shumë përkushtim. Julian Çela, sot themeluesi kombëtares shqiptare të futbollit të amputuarve, tregon mbështetjen që morën nga platforma Smile.al. Ja prezantova si projekt, i pëlqeu shumë, thonë, ok, i dhe teksa po shihim që njerëz impakti ishte shumë i madh dhe njerëzit po dhuronin pafund. Ajo që e bën unike që ne mbron platformën Smile.al është filozofia e themeluesve të saj, të cilët e sollën si mënyrën më të mirë për të mobilizuar shoqërinë shqiptare mbi rritjen e humanizmit. Sot Smile.al numëron mbi 4 milion shikues, të cilët vizitojnë platformën online.